Shërme, si më rikëtyër këtu në rubrikën tonë WhatsApp, falemderit që po vazhdojnë shoqërimin me emisionin tonë bonbon. E treguam edhe në fillim të emisionit që në pjesën e WhatsAppit do të bisedojmë me aktorin e Shref Durmishi. E Shref, mirë se jete. Mirë se u gjeta. Flasim për angazhimet e juaja gjatë kove të fundit, duke nisur prej atyre që nuk i kemi përmendur ndoshta prej herës fundit që keni qenë në emision. Ju gjatë periudhës së muajit gusht keni marrë pjesë në festivalin e Edinburgh. Besoj që keni shumë çka për të ndarë me shikuesit, pak eksperjenca, shfaqje atje gati çdo ditë. Na tregoni pak? Po, me shfaqjen të produksionit teatrit Oda, Invisible Walls, Murat e Padukshme, me shfaqje që është destinuar për hapësina publike. Kemi qenë në festivalin e Edinburgut, Fringe Festival, që është njëri prej festivaleve më të mëdha në botë për teatër. Edhe që ka një traditë disa vjeçare, shumë gjatë, nuk e di, 5-60 vjeçare sa. Është një për festivaleve më të mëdha se që ceka janë dikun vetëm këtë vit, ku kemi performu edhe na, kanë qenë dikun 2000 sa shfaqen ditë që jenë shfaqen për gjithë Edinburgun. Që që Edinburgun në atë kohë, gjithë shka në Edinburg shëndrohet në teatër, gjdo hapsin e mundshme që mundet më shfridzu si teatër, atje shfridzohet edhe shëndrohet teatër, edhe kishat, edhe baret, edhe gjithë shka. Ka qenë një eksperiencë e jashtë zakonshme me performu në atë festival aqë të madhë, edhe kemi qenë, ne kemi majtë shfaqen në Summer Hall, njënë për qendrave kryesore të festivalit, edhe si që tash është në përhapsina publike, kemi pas kritikat të jashtë zakonshme. Për çdo ditë kemi luajtur shfaqjen do të thotë 12 ditë prej datës 1 deri me 12 gusht. Kemi takuar njerëz shumë të ndryshëm mbi gjithë botës, edhe përpos që kemi pas shfaqje çdo ditë kemi pas një audiencë të kënaqshme. Kemi pas mundësinë me pas shfaqje shumë të mira prej gjithë botës, kështu që mundësitë shumë të mira. Ka qenë numri i madh i ekipit që ka udhëtu prej Kosovës atje? Po jemi në shfaqje jemi 5 aktorë që performojmë. Ka qenë normal tekniku i shfaqjes i Odës, ka qenë Liraku drejtori i Odës, edhe dy prej artista vizuel që i kemi pas, njëni është austriak, kanadez që jeton në Austri, edhe Betoni që jeton në Kosovë. Në një vend të tillë që brenda ditës, si që përmende, janë kaq shumë shfaqje, është e vështirë edhe pse tregove që çdo hapësirë është mund ju është mundësu që të bëhet, që të realizohen shfaqjet. Ka pas në një problem gjatë intervenimit për shambull të vendeve ose të shfaqjes juaj, do një vënes, apo gjithë shka ka qenë? Jo, gjithë shka ka qenë e matur, sepse, si shtash, është një festival me tradit të jashtë zakonshme shumë të gjatë, edhe gjithë shka janë programume. Ne kemi pas vendi ku kemi lujtë, është jashtë, mrena qendra Summer Hall, ku është kumbat, ka qenë, është një objekt shumë i madhë, ku ka qenë Universiteti Veterinarisë, po të është shëndru në një qendër arti, edhe është objekti jashtë zakonisht shumë i madhë, dhe mrena objektit ka objekte tjera, edhe ne kemi pas hapsinën tonë jashtë ku kemi lujtë, dhe do të moment në kohën kur kemi lujtë në orën 2, u kanë gjithë shka e gachëm gjithë ditë. Qka e tërhoj që publikuën më shumë ti në shfaqen tuaj? Shfaqja është e atil që, si shtash, luhet në hapsina publike, edhe publiku nuk e din se që apëndohë fillimisht. Janë aktorët, shfaqja ka të baj me lirinë e levizis, e kam cikë edhe atëherë, është për edhe gjitha ngjarjet që janë në atë shfaqje janë personale, kryesisht personale të neve aktorëve, që shqiptarët s'kanë mujtë me leviz lirëshën para luftës, gjatë luftës edhe mas luftës. Edhe është e atil që publiku i shevet në disa shtylla që qëndrojnë kam, janë 14 shtylla që qëndrojnë kam, por nuk e din se që ndodhë. Ne iftojnë publikun me ufut mrena, ku ato shtylla ti mundesh me ufut gjithë kom, por ne i bojmë ata me besu që ekziston vetëm një derë dhe duhet me ju prejme asoj derës. Pas ta i zhvillohen në gjarja brenda asoj, edhe mas nejnaj, si që ka qenë izolimi gjatë luftës, janë me roller banera që izolohet gjithë gjatë, dhe në ato banera ka fotografit ndryshme për i Kosovës, ose për i periudheve të ndryshme. Ajo i ka tërhik, edhe në momentin e parë, kur na njerës t'i kina ftu me arë në shfaqe, ose kër i kina të regu dikuj, ose kër i kam pa dhe në program zyrtar, është si një shfaqe për i Kosovës, ju ka dokë shumë interesant edhe që fletë për lirinë e levizjes. Me një vend ku nuk e kanë atë problem edhe ndonjëherë nuk ja dinë asë vlerën atë shumë lirisë, sa e kanë të prume.
edhe për ata I ka tërhek me ardhë me pa një vend vogël si Kosova. Okay. Zakonisht udhëtimet që bëhen jashtë vendit edhe me shoqe janë mundësi shumë të mira bashkëpunimi edhe të më të tjeshëm, gjithmonë lidhen qoftë producentët, qoftë regjisorët edhe me regjisorët e vendeve të tjeshme. Ndodhe diçka atje, nisi diçka e re, një projekt I ri? Kemi pas takime të lëshme, kemi pas takime edhe me drejtorat festivaleve të ndryshme që do të kanë metë që të kanë metë hapën a bashkëpunimet ose jemi tuke shkëmby e-maila ose telefonata që me shku edhe për në përvendet tjera me lujtë shfaqin. Po ka dhe të atila që ka mundësi, dhe të jemi në bisedime që ka mundësi të fillimit, prodhimit një shfaqës të re. Shë që këto janë për momentin shumë herët fazë, shumë e hershme për me bisedu sa konkretisht të qka, po ka levizje. Okay. Plasim për një angazhim të ndin tjetër, një bashkëpunim që është bërë mes Kosovës, Gjermanisë dhe Maqedonisë për realizimin e filmit Babai. Po, ky është një film metrazhe gjatë me regjisor Visar Morinën, një I ri nga Kosova, po që jeton në Gjermani edhe pranë, edhe ka studiu atje. Është filmi I tij I parë metrazhe gjatë që është I subvencionuar prej Qendrës Kinematografike të Kosovës me bashkëpunim me disa producenta prej Gjermanisë dhe prej Maqedonisë. Kam punu të gati gjithë verës, kam qenë I kyqën këtë projekt. Këtë projekt kam qenë për pas një ditë gjirimi që kam pas që kam lujt një rol shumë të vogël. Në pjesën tjetër të filmit kam qenë menager I setit, ose organizator I krejt filmit gjatë në vendin e gjirimit setit. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, e re për mu, që kam qenë prapa kamerave, zakonisht jam para kamerave ose në teatr. E kjo ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme shumë e veçantë dhe shumë e mirë. Cila të dukë më e mirë, ajo me qenë para apo mrapa kamerës? Kjo ka qenë diçka, si shtashe, veçantë, një eksperiencë shumë e re me pa gjona të reja që nuk I kom pa për para, normal, para kamerës, sepse për atë punë e kom kry edhe fakultetin edhe e duma shumë e qenë para kamerës. Po ka qenë e jashtëzakonshme, kemi gjeru një gati një mujdit në pej, në ohër I kemi pas dy javë ditë gjerim, edhe pas taj I kemi pas edhe në Gjermaninja, dikun rreth tri javë gjerime. Ka qenë një interesantë, sepse kemi punu në vendet ndryshme, me ekipet ndryshme, ka pas ekipe prej Kosovës, prej Gjermanisë, prej Maqedonisë, prej Serbisë, prej Italisë, Kamermani ka qenë, dhe të ka qenë një bajagi një ekipe madhe dhe prej vendeve të ndryshme. Shë që prej gjitha ty në njerëzve, njeri ju mësën di shka tre, se cili ka eksperiencat ndryshme. Në momentin e parë që të kërkohet prej një skenaristi ose regjisori që ju të luani një rol të ti, pa dyshim njëherë ishtë dasht me pyjtë për rolin, ose du me dojtë ashtë të kjoj tjetra, ka raste kur e shef rolin edhe duket ndoshta pak I pa mundur edhe pse një aktor profesionist duhet të luaj çdo rol, por a ka ndonjë rast e kur thjesht nuk e ndjen veten që mundesh me luajt atë rol edhe që të përshtatet si një karakter? Nuk e di, ka raste kur nuk pëlqen ndoshta në tansi skenari ose drama ose komedia që të ofrohet një rol, po nuk ka kur gjithë pa mundshme. Është tjetër në që se I lundë me dëshira të rol, edhe tjetër është mundësit, si që se ti, unë jam aktorë dhe duna me ditë gjitha me bo, saj përket një rol, në realizimit një rolit. Shë që shpesh kam qef me më dhonë në role ma sfiduset, që me më sfidu mu si aktorë edhe punën tem, me mujtë me elaboru ma shumë, me kërku për me realizu një karakter tjilë dhe për shfaqë ose në filma. Cili është roli shrifit në filmin Babai? Në rolin jam është një rol shumë I vogël, faktë kemi pas një ditë gjirim. Filmi hapët me, dhe të të skena pare filmit jam une, është e luj një trafikant, që në gjarja filmit ndodhë në vitin 95 në Kosovë, një trafikant që krye personajin, një anën prej personajëve kryesore, e dërgojmë prej Kosovës dheri në Maltëzi. Okej. Qasim pak edhe për këto ditëve të fundit, të cilat janë angazhimet tuja, po mirësh me ndo një projekt tjetër? Për momentin, me disa repriza në teatrin komtar të shfaqës, vdekja një komisioneri që edhe ajo shfaqë
e kemi pas premierën dikon në maj. Janë reprizat e kësaj shfaqes që janë çdo muaj në repertorin e teatrit kombëtar. Edhe punë tjetër është një angazhimi jam në një projekt filmik, një film shkurt që jam producent për Kosovën, edhe ky i përkrahen prej qendrës kinematografike të Kosovës. Ky është një film e metrazhi të shkurt në bashkëprodhim me disa producent anglez, ku edhe regjisori është anglez, Jamie, që është edhe bet skenarist. Këto ditë jemi të marrë me këtë film, kemi caktu, vetëm i kemi caktu lokacionet, do të kemi dikon rreth 5 ditë gjerim, gjitha gjerimet do të bëhen në Mitrovic. Do të jenë ambiente të hapura apo të mbyllura? Po, ka edhe ambiente të hapura dhe të mbyllura. Ngjarja është në vitit 98-99, si shtash do të gjirohet Mitrovic, kështu që kemi pas takime për posë për krajës që kena marrë për i qendrës kinematografike të Kosovës, edhe për bashkëproducentave anglesë, kemi pas një takime me kryetarën e komunës që Mitrovicës, Agim Batirin, që nga ka premtu edhe ka qeni gatshëm me bashkëpunu, me nëndihmu, me realizu këtë film. Po besoj që e kemi një skenar shumë të mirë, edhe është vlerësu për juristë profesionale të qendrës kinematografike të Kosovës. Po më pëlqen se njerës kur pëllizojnë, po është që është të i pëlqy shumë skenari, kështë që po shpresoj që kemi me bërë realizimin e filmit ashtu se që është edhe skenari. Ka ndo një fatë caktuar kur pritet për fundoj të finalizohet komplet filmi që të shpachet? Nuk ka një afat caktum, ne, si shtasht, të të fillon me gjirimet dikun rrëth datës prej 10 dheri me 20 nëntor. Do të kemi 5 ditë gjirime, pas taj po shpesoj që shumë shpet në qofse arim, edhe kemi fatin me kohën. Në to edhe pyta për ambientet. Në qofse kemi me pas fatin me kohën, atëherë besoj që filmi mundet me ka, dikun ka 10 ori, besoj që mundet me ka një gatshëm. E shef ka shumë punë edhe angazhime, gjirimet, shumë ta, e që pa dyshim fundi-fundit jemi njerëz dhe kemi ndo njëherë të shirë dhe nevoj me dojlë, pak me prietu edhe jetën e natës, edhe gjatë ditës ndo një kafe, pauza, këto. Ki kohë të lirë ndo njëherë për me dojlë? Po, kohë e bukër të kofizume, po për kafe, për të gjona është na faktikisht nuk kena zyre si aktor, nuk i kemi një punë që i kemi zyre në tona dhe shkojna për shdo ditë në zyre, po kryesisht takimet me kolegë edhe me bashkëpunëtorë shumë shpesh i kryna edhe në për kafe, zyre i kena kafet. Po, del, ko, shpesh pas punëve ose pas takimeve që i bëjmë, më ndej me kolegë ose me shoqni vazhdojmë edhe një jetë natë, së rrim pak e shoqin. Qemë disi. Faleminderit shumë që ishe sot këto, po të uroj shumë suksese, e di që pas një kohë, kur të vjen me projekte të reja dhe kur të përfundohen këto, kemi marrë prapë edhe me folë. Faleminderit edhe për juve, për hapësinë.